Sot do ju sjell një tjetër opsion apartamenti për shitje në zonën e Vollgës, por kësaj radhe do jetë edhe me një garazh. Këtu ndodhemi në një pallat të ri, kati i dytë me ashensor, ndërtim pas tërmeti, në të cilin kemi 72 metra totale. Çdo hapësirë e apartamentit është shfrytzuar më së miri, pra këtu jemi në derën hyrëse të apartamentit, në hyrje kemi një pjesë portmontoje, gjithashtu këtu kemi edhe pjesën e lavatriçes. Në krahun tim të djathtë kemi pjesën e tualetit, pajisjet janë totalisht të reja. Në të majtën time kemi pjesën e dhomës ndenjes bashkë me këndin e gatimit. Apartamenti është totalisht i arreduar dhe i pa banuar më parë. Orientimi i apartamentit është nga perëndimi. Më tej kemi edhe pjesën e dhomës gjumit. Gjithashtu edhe tek dhoma e gjumit, arredimi është sapo i bërë. Dhe siç thash, i pa banuar më parë. Apartamenti disponon 72 metra totale plus dhe një garazh 16 metra katror. Është në shitje për një vlerë prej 140.000 euro. Për gjithë ju që po kërkoni një opsion të tillë, mos hezitoni të më kontaktoni. Faleminderit.